1500 banor të fshatit Qeha të Petrilës do të qarkullojnë normalisht pas ndërtimit të urës e cila u shkatrua nga përmbytjet. Punimet u inspektuan sot nga kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj dhe ministrja e Mbrojtjes Mimi Kodheli. Ushtria në bashkëpunim me bashkinë riparuan dëmet të shkaktuara nga rreshtet e dendura të shiut. Vjen mirë që për 1500 banor të zonës, viti ri ishte edhe një zgjidhje re për këtë situatë. Ju e dini që ura në fakt lidh disa fshatra, 4 fshatra, 1500 banor me pjesën tjetër Tiranës, nga marrin shërbimet, nga shkohet në shkollë, nga shkohet tek mjeku, edhe besoj që mënyrë më të mirë për të filluar këtë vit për këto 1500 familje nuk ishte. Ndërkohë Velia i shtoi se ura e fshatit Qeha është shkatruar jo vetëm prej përmbytjeve, por edhe për masakrës urbane që është bërë nga gërryerja e shtretërve të lumenve dhe këmbëve të urave. Ndarja e re administrative dhe bashkëpunimi me pushtetin lokal po jep frutet e veta. Suksesi që ndron pikërisht te ky bashkëpunim, bashkëpunimi i forcave të armatosura në këtë rast me pushtetin lokal, sidomos me Bashkinë e Tiranës, filloi herët, ne bashkarisht kemi bërë pastrime masive. Për fat keq duhet të jemi pranë qytetarëve edhe në raste të përmbytjeve. Kodheli theksoi se forcat armatosura janë në shërbim të qytetarëve në raste të emergjencave civile, si dhe shtoi se kanë bërë pastrime masive e kanë qenë pranë qytetarëve edhe në rastet e përmbytjeve.